Nuk është përgjegjësia e dyfish nëse është dikush VIP tani apo jo. Ku bo dallimi? Bo dallimi, po jo pse është VIP, pse për mua është klient, po kur është VIP ki pjesë të prezencës së televizioneve dhe gazetarëve. Qysh i kem këto. Dhe tu marr parasysh mënyrën se qysh është u zhvilluar showbizi tani sa më shumë lajme. Jo të mira. To ta japin atë dozën e stresit kur e keni dasëm për VIP. Pra, i ndjen më shumë përgjegjësinë kur ka gazetar. Jo, ne gjithë, edhe musafirët po i bëni me komplekse. Tani të flas drejtën, edhe musafirët kur e din që janë shku musafir në dasëm të një VIP që e kanë familjar. Dhe derisa kanë prezencë ashtë madhe të gazetarve, të televizioneve, veç mas kamerave që ata veç kanë kontraktu për me bogjerimin e dasmës, normal që është stres, sidomos rrjetet sociale, TikTok-u për e bënd vetën, sepse jo rasisht një detaj që ndoshta ishtë dashme të ardhë keq që ka ndodhë bot virale dhe njerë stalën me to. Dhe kjo është ajo që ty të ashton stresin.